të theksojmë pak këto baby blues, këto dy javë të para, sepse më mësia është një periudhë shumë sfiduese në fakt. Dhe është diçka që ti nuk e ke mësuar, më përpara nuk ta ka mësuar dikush. Versioni që mund të kesh ti është modeli prindërve tan, pra i nënës tonë, që ti mundohesh me subkonsciencë ta imitosh atë, por gjithmonë shoqërohet nga ajo pasiguria, ndjesia e frikës, ndoshta ajo ndjesia që nuk je duke bërë maksimumin tënd ose për kujdesin maksimale, kështu që shumica e grave, sidomos ato që kanë shtazanin e parë, pra thuhet me statistika, të 50 deri në 75% përjetojnë të baby blues, që do të thonë luhatje të humorit, të qara ndonjëherë spontane dhe pa shkak, çrregullime të gjumit, ndjesi ankthi, irritabilitet, shmangen nga shoqëria, fillojnë të izolohen pak dhe fokusohen vetëm tek bebi. Pse? Sepse normalisht është një ndjesi e re. Po nuk është shqetësuese. Jo, nuk është shqetësuese në rast se këto ndryshime shfaqen dhe mbarojnë brenda një periudhe dy javore. Por 15-20% e grave kalojnë në depresion. Dhe kjo është shqetësuese. Pra depresioni postpartum. 15 ose më saktë 20%. 20%. 15-20% varion nga në shtete të ndryshme, nga statistika në varësi të ku bëhen studimet, por mesatarja në botë është 15-20% e grave prekën nga depresioni pas lindjes. Kush prekën më shumë? Prekën ato graj që për shembull kanë janë shtazani gemelare, shtazani me dy fëmijë, pra kanë lindur dy fëmijë njëkohësisht. Ato graj që nuk kanë mbështetje familjare dhe ose mbështetje nga partneri i tyre. Ato gra që pritshmëritë kanë të larta. Ato që kanë më tre. Patjetër dhe ato që kanë dy fëmijë të tjerë që duhet të kujdesen, pra dhe duhet të ndajnë kohën midis bebit të vogël dhe dy fëmijëve të tjerë që kanë po ato kërkesa. Ato gra që kanë presion nga puna dhe që duan prapë të rikthehen sa më shpejt. Por depresioni postpartum, mendoj që shumicë në rastin ngelet i pa diagnostikuar, ku do në botë, jo se mendoj unë, por vetë 55% e grave nuk shkojnë të mjeku, nuk marrin mjekim, është një periudhë që zjatë mund shkojnë deri në një vit, është një periudhë që ndikon shumë në shëndetin e gruas, pra ne po flasim për një patologji të shëndetit mendor.